që prinshëritin mund të afrohen nga dalë, më të zbulojnë edhe bukësin e Biblit Kosovë të shmi barërës. Arsye që sot ndihet lumtur dhe ju janë me njës juve që ne keni madhështu këtë ti kashtë madhe. Si fillim, falenderojmë ambasadorin për iniciativën e ti për ngritin e këti busi që përshirë një tani ku pagarusha si gjeti të gaqën që t'japin kontributin e tyre pa hezituar asfalt. Që ta bëjnë këtë park të bukur me bustin e Nezhmi Bagarushës, Bilbilit e Kosovës, këtu. Falëndrojmë shumë banorët e këtë fshati, dhe në veçanti falëndrojmë në verë përëzim, i cili me vullnet të plot dhe gjithë shumë të kushtoj këtë bustin. Për njësë të mini erosh. Për mes Zenel Prezriut, palëndrojmë
për Beqart, sepse ai ishte shumë aktiv dhe nuk hezitoi të trokasë në derë për të grumbulluar mjete, jo vetëm nga vërgjimtar Pagarushas, por edhe nga shumë shumë tjerë të vendet tjera të Kosovës. Pa përkrahjen morale të kuvendit komunal dhe të kryetarit Zotit Ekrem Kastrati, kryesusit Azhen Thaçi, vështirë do të ishte jepsuar kjo. Dhe për këtë ju jemi shumë minjës e i falënderoj. Pa mund për kohë, tani do të ftojmë kryetarin e komunës për një fjalë rast. Përshëndetje për gjithë. Përshëndetje për ambasadorin shkretësin e ti, Zoti Mingjozi, që ni ka bërë aktivitet jashtëzakonshëm që kjo vepër, kjo post i të madhës Nizmija Pagarusha, ka bërë që ti e cuacet familjes Pagarusha të Nizmis, fshatar të fshatit Pagarush, qytetar të komunës Malisheves. Unë në të cilë e kujtojt komunës, po dhe si përfasur e qeverisë komunale, po e gjithë qytetarëve të komunës Malisheves, dihem jashtëzakonisht shumë krenar dhe lumtur që kam pas, që kam rastin sot së bashku me juve të bëjmë një shpalosje të një busti, të një artisti të madhe të të gjitha treve të në shqiptare. Jo veç Pagarusha, po edhe Malisheva, gjithmonë do të dihet krenar dhe do të jetë krenar me veprën artistike të artistës së madhe tashmë që i ka të kaluar kufit administrative, jo të vështë Malishevës, po edhe që të ndej botës. Faleminderit shumë që sot keni ardhur dhe na keni mbështet, posaçërisht mërgjimtarëve dhe përfaqësuesve të fshatit të Pagarush, të cilët kanë dhënë mjete financiare që kjo infrastruktura apo ky post të jetësohet dhe Pagarusha ta ketë një kujdestare të kulturës dhe të trashëgimisë tonë kulturore artistike. Sepse Nizmija ka lindë këtu edhe këtë aktivitetin e saj artistike ka bërë në mbar trojë shqiptare, mirëpo vendlindja saj, sikur ajo që ka thënë është e shajtë dhe ne konsiderojmë që Pagarusha tash e tutje do të ketë një kujdestare të ruajtjes së vlerave tona kulturore artistike mu në fshatin Pagarush, ku edhe e kalon me asi amanet që edhe të vorose këtu, po edhe sigurisht ta kujtojmë gjithmonë Pagarushën. Faleminderit mërgjimtarëve dhe gjithë qytetarëve të këtij vendi. Falënderojmë kryetarin dhe pas tij ftojmë ambasadorin Zdi Qemal Mingjozi, që ta marrë fjallë. Të nderuar qytetarë të Pagarushës, i nderuar Zoti Fryziu, i nderuar kryetar Kastrati, të nderuara bashkose të Nizmije Pagarushës, Shpresa Berishas, Shpresa Gashi, të nderuar familjar të Nizmijës, të nderuar motra dhe vlezër. Është një nga ditët më emocionuese të mia gjatë qëndrimit në Kosovë, që të marr pjesë në këtë ceremoni shumë madhështore, që secilin e ka prur tundeshesh, jo detyrimi, por zemra, shpirti. Për një nga vajzat epokale të Kosovës, dhe gëzohem shumë që shikoj shumë gra, shumë vajza, shumë të reja që kanë ardhur këtu për ta parë nga afër që Nizmija nuk ka hikur, po është e gjallë me këtë buzë kaq të bukur. Pagarusha, ka qenë frymëzimi i Nizmije Pagarushës në gjithë historinë e saj. Gjithmonë fliste me një madhështi të jashtëzakonshme dhe thoshte si Pagarusha nuk ka në asnjë vend. Dhe me gjithë mend kur vjen të terren kajtë bukur, geografik, me ndonë që ajo kishte plotësisht të drejtë. Dhe unë jam i bindur që iniciativa Zotit Kryetziu që duhet përkrahur, duhet mbështetur, duhet falendëruar nga zemra, do të vijojmë të tjera iniciativa
për të bërë më të bukur Pagarushën, më të bukur Malishevën, me përkujtime të tilla, me simbole të tilla që kujtojnë të kaluarën, të sotmen dhe të ardhmen. Sot neve jemi më të përkrenarë, sepse vumë në vend një amanet të Nexhmijes për Pagarushën. A i kërkoj thjesht një varë, kur nuk me ndonë të që të kishte një bust, dhe jo do të ishte të përkrenarë, po ta merte vesh dëmën që në të ardhmen do përkujtoshën dhe mënyrë të tilë. Pjesmarja kaq masive e njerëzve këtu, tregon që ajo nuk ka vdekur, ajo është në zemrat e gjithë neve këtu. Urime. Falënderojmë ambasadorin. Dhe tani ftojmë kryesuesin e këtij projekti, Mistret Fryzir, që të thotë disa fjalë. Përshëndetje për ju të gjithë praneshëm këtu. I nderuar ambasadori i Republikës Shqipërisë në Kosovë, zoti Qemal Minxhozi, mirë se ke ardhur në vendin e të madhës Nexhmije Pagarusha në Pagarush. Shumë i respektuar kryetari i Kuvendit Komunal të Malisheve, zoti Ekrem Kastratri, i nderuar kryesues i Kuvendit Komunal të Malisheve, zoti Arxhan Thoçi, të ndëruar familjarë të Nexhmije Pagarushës. Strukturat e nivellit komunal dhe qëndror, bashkëfratar të fshatit Pagarush, musafir, miq e dashamir, të gjithë ju të pranishëm, faleminderit që keni ardhur në këtë ditë të shënuar për Pagarushën. Nexhmije Pagarusha u lind me 7 maj 1933 në Pagarush. Bija e vesel Pagarushës, njëri i cili ishte një përbimtar i shuar i arsimit Shqip, i cili sakrifikoi jetën dhe familjen për përhapjen e arsimit Shqip. Ai shpërndau betarën në të gjitha viset më të larta të Kosovës, vetëm e vetëm të mësohet ABC-ja. Kjo familje nderoi Pagarushën qysh kur mori mbi emrin e fshatit Pagarush. Nexhmije Pagarusha me punën e saj nderoi familjen e saj dhe mbor Kosovën. Edhe pse regjistrimet mungojnë, zonja Nexhmije performoi si këngëtore dhe aktore në Kosovë, Shqipëri, Kroaci, Bullgari, Izrael e tjera. 40 vite karrierë e bën bareshën tonë të merr emrin mbretëresha e muzikës shqiptare. Mbretëresha e muzikës shqiptare nuk ndaloi kurrë se treguri për rajonin e saj, siç thoshte ajo: fshati jam Pagarusha. Ndaj nderuam edhe këtë legjend të gjallë duke ndërtuar një kompleks madhështor të cilin e meriton. Treguam që Pagarusha është më sekrenore që ka një yll të tillë. Për të numëruar çmimet e këngëtarës son na duhet kohë. Por vlen të kujtojmë çmimin e fundit që mori medaljen e mirënjohës nga presidenti amerikan Donald Trump. Ne si qytetarë të Pagarushës kemi obligim moral të shprehim mirënjohjen ndaj mbretëreshës së këngës shqipe Nexhmije Pagarushës. Pagarusha, për herë do të jemi mirënjohës ambasadori Qemal Minxhozi për iniciativën e tij që në Pagarush të ndërtohet një park i bukur dhe të vendoset busti i Nexhmije Pagarushës në mes të tij, ku do të jetë vlerë shtuar për fshatin Pagarush. Kjo iniciativë u mbiprit nga banuar të fshatit ton, që më njëherë filluan me grumbullimin e mjeteve në mënyrë vullnetore që ky projekt të realizohet në tërsi. Merituar për realizimin e këtij projekti është Enver Hasan Kryeziu, i lindur në Pagarush. Ky djalosh me zemërqërsinë më të madhe shprehu gatishmërinë që të jetë donatori vetëm për busin e Nexhmije Pagarushës me vlerë prej 21.000 euro. E falendrojmë për zemërsirë zotin Enver Kryeziu për kontributin e dhënë për projektin me vlerë të madhe për fshatin Pagarush. Falendërimi veçantë shkon për njerëzit vullnetmirë nga diaspora që asnjëherë nuk e haruan vendlindjen
dhe kontribuan në çdo kohë dhe në çdo aksion që është në të mirë të vendit. Ku përmes Zener Musli Kryeziut, Haxhi Tahir Krasniqit dhe Skender Beqir Kryeziut, i falenderuam të gjithë gërbëqarët që kontribuan në realizimin e këtij projekti. Edhe kontributi i fshatarëve tanë zë vend marituar në ndërtimin dhe rregullimin e këtij parku të bukur, që i falenderojmë shumë secilin që ka kontribuar. Për krahja nuk ka munguar as nga kuvendi komunal dhe kryetori e Krem Kastrati, kryesuesi Argjan Thashi, për shumën financiare të ndarë për këtë projekt, që i falenderojmë dhe jemi shumë mirë njës. Mjetet të kumbulluar për rregullimin e parkut dhe për busin e nëshmi e pagarushës nga diaspora, bashkëfshatarët dhe nga donatorët nga borë vendi, kapën shumën prej 38.500 euro. Dhe nga kuvendi komunal i Malisheve së rrëth 8.500 euro, që gjithsej totali është dikon 27.000 euro. Për ta finalizuar këtë projekt më rëndësi të veçantë për fshatin, shfrytëzojmë rastin të falenderojmë për zemërsisht edhe bashkëpunëtorët tanë, të cilët me zemërgjërsi na ndihmuan me material dhe shërbime në mënyrë vullnetare, qofshi Foqebardh për jetë. Falenderojmë nga zemra dhe skulptuar nga Gon Qosa për përkushtimin e treguar, ku me profesionalizmin e tij figurën e Zhvije Pagarushës e ka shëndruar në kryevepër. Për në fund, po acitojnë një thënë të madhës në Zhvije Pagarusha që në jep një porosi të qartë. Vetëm me angazhim të madhë mund të ndërtojmë një shtetë qëfare i ka hije shqiptarve dhe të jetojmë të lumëtur. Faleminderit shumë nga Këshilli Organizativ i Fshatit Pagarusha. Faleminderit Nisret. Tani kem dy bashkuese të Nëzhmijës. Fjalimi do të jetë më i veçantë sepse këtu e kanë njohur më mirë se ne. Do ftojmë shpresa Gashin në fillim që ta marr fjalën dhe pastaj shpresa Brishën. Për neqin ton, s'ka që thuhet më kritë bota ka thonë. Unë vetëm mund të them se ajo ka qenë djelë për ne, për gjeneratën time ka qenë institucion, për gjeneratën time dhe pas me, ka qenë institucion. Kështu që nuk du të zgjas, ishte ma madhja, ishte vetëmja e para. Të dashur bashkëfshatar të të madhës Nëzhmije Pagarusha, i nderuar zoti ambasador, zoti kryeziu, ju përfaqësues të pushtetit lokal dhe të gjithë të pranishmit që jeni sot me ne. Nga se sot nuk është vetëm dita e Nëzhmije Pagarushës, po është dita e gjithë neve. Dhe sot ne jemi këtu të nderojmë figurën dhe veprën e të madhës Nëzhmije Pagarusha, nga se ajo në nderoj përjetësisht neve, dhe sot ajo nuk është të vdekur, është këtu me ne, është në Pagarushën e saj, është në Kosovën e saj, nga se zëri dhe këngë të saj u përfaqësuan nga zëri i saj i kristal në tërë botën. Prandaj, ajo dha edhe porosi të shumta duke përfaqësuar atë këngë në gjitha vendet e botës. Dhe krejtësisht në fund, pas krejt veprimtarisë së vet të shkëlqyer dhe brillante, e dha porosinë e fundit të kem këtu varrin tim në Pagarush, Pagarushën të cilën e dua dhe do ta dua gjithherë. Prandaj post-mortum, falënderimi jon i shkon Nëzhmije Pagarushës nga gjithë ne. Ju falënderoj. I falënderoj dy artistët dhe pas tyre ftoj në emër të mërgjimtarve që të flasë Zënel Kryeziu. Ajo.
pari i falenderoj parafalësit e mi. E tani të nderuar banorët e fshatit Pagarush, të nderuar musafirë në emrin tim dhe të bashkëndetarëve ta në diasporë, ju përshëndes dhe ju uroj mirë se ardhje në zbulimin e parkut dhe bustit e zmije Pagarusha. Jam shumë i lumtur dhe krenar që sot së bashku me ju po e përjetësojmë këtë vepër madhështore. Ky bust dhe park do të lartësoj brez pas brezi, sepse në zmija me zërën e saj në bëni krenar vendin ton Pagarushën dhe më bërë shqiptarin. Aja vendi me shkronjët e arta, emrin edhe vendin ton dhe e qëj shumë me lartë muzikën. Prandaj, nuk pas gjatë shumë në emën tim, në emën të mërgjimtarve, gërbetgjive që kontribuën për këtë projekt që e kemë të paranesh, unë ju falenderoj shumë, shumë falemderit për të gjithëve dhe urime ky projekt i madh. Faleminderit Zenel. Fjalimet përfundojnë me një familjar në Xhmijës, vllai i saj, sigurisht do dal, Tariku, nëse është diku. Dhe pas ti dy binjake do të në recitojnë një poezi për në Xhmijë Pagarushën, Bilbili i Kosovës, Vesa dhe Vlira. Me këtë të ta përfundojmë dhe një koktej rasti është më tonë dhe të shkojmë të arktojmë i pak. I falemderit gjithve nga zemra. Përshëndes të gjithë të pranishmit, dua të falenderoj iniciatorin e këti projekti, zotri ambasadorin Qemal Mizjozi, dhe gjithë ata një falenderin të madhë që ndihmuan për realizimin e këti projekti. Falenderit. Falenderoj. Pas kësaj ceremonie të votojmë për Malishev në Shtëpinë e Kulturës, do të bëhet një koncert me këngëtarë të estradës Kosovës sigurisht. Mbretëreshe së këngës, se që dëgjoj një këngë, është si zë Bilbili, bukuria thashte e madhja në Xhmije. Këngët e saj të ëmbla u dhëtua ndër vite, i dhënve nga ti vendit gjeneratave rritën. Jam në klasë të pestë, vesë emrin e kam, kënga juaj paresha, çdo herë me frymëzon. Po t'ishtë ndër ne naimi, vargjë do të thurte për ty, reze drite do quante, Bilbin dë Shqiptari. Presidenti Trump nga Amerika e largët, të vlerësoj shumë për vlera që pate. Shtetë një dashur, çdo herë të ndërën, për këngët tuaja të bukura, mbretëresh do të mbetësh për gjithmonë. Shkojmë për një koktej të gjithëve, shkojmë për një shkollëve. Drenuar që të mërës, drenuar që të mërës. Që të lëqitës. Shumë e të bërë. Jemi që në rapë. Oh,
Sì, sì, sì.